Neymar Jr. Top 5 është një turnej në futbol të vogël që luhet me nga 5 lojtar. Në vitin e parë të këtij organizimi morën pjesë afro 65.000 lojtar nga 47 shtete, ndërsa këtë vit pjesëmarrës ishin mbi 50 shtete nga 6 kontinente të ndryshme. Në mesin e tyre ishte edhe Kosova. Sot në sheshin Zaire Pajaziti në Prishtinë, skuadra me emrin mjaft interesant simpatikët e mposhtën në finale 5-0 Gjakovën, e cila do ta përfaqësoj Kosovën në Brazil në Korre, ku do të marrin pjesë afro 60 ekipe. Simpatikët do të kenë privilegjin të atakojnë nga afër, por edhe të luajnë kundër yllit brazilian Neymar. Për më shumë rreth këtij organizimi të mbajtur në Kosovë na foli edhe njëri ndër organizatorët, Veton Sinani. Po sot është faza play-offit dhe sot zgjedhet fituesi që përfaqëson Kosovën Brazil. Deri sa shë mojt, kjo turneo ndonë dy foza, kualifikime dhe play-offit. Kualifikime të në konë Prishtin, Prizren dhe Ferizaj, ku e mojt ka 16 ekipe. Në Prishtin në konë dy kualifikime, për shkak se ka posë interese matë madhë. Gjithse i në konë 64 ekipe deri sot. Sot një nërë 16 ekipe në finale prej çdo vendit ka 4. Edhe sot përcaktuat fituesi cili ka me shku në Brazil dhe ka me lujtë kundër Neymarit. Ky event është për persona që kanë qenë me lu futbol si një lloj FIFA Street, prej 15 deri 25 vjet u kanë moshë që kanë mund me marr pjesë. Pjesëmarrja u kanë pa parë, po ashtu edhe këtë udhëtimi deri sot në Brazil është këtë free prej Red Bullit. Berat Hamiti i skuadrës fituese simpatikët para se ta luajnë finalen shpresonte që të shpalleshin kampion që një gjë e tillë edhe doli. Kena të kalu shumë mirë, koha shumë e mirë, loja mjaft interesant, po ka ekipe shumë mira, lojtën të shumë shumë mirë, kena të mundu me e maksimum për me fitu. Hamiti tregon se si do të ishte për të të luante kundër Neymarit. Shpresojna që këna me vitu i shkonin ndjenjë veçan, së disë për shkërut me fjallë. Finalisti i vitit të kaluar në këtë turne, Ardit Hyseni, kësaj radhe foli në rolin e shikuesit dhe e bëri një krasje mes këti vitit dhe ati të kaluarit ku ai mori pjesë. Po përshia e këtë organizim edhe është një organizim shbukuri qëllum, pasi që futbol e një sport që i aplikohet shumë në shtetin tonë, edhe po më pëlqen organizimi që ka bërë Red Bull. Vjetë do me thënën dhe ekipa ime kemi qenë finalist, mendoj që vjet ka qenë pak ma kualitateve. Edhe Hyseni tregon se si do të ishte për të që të luan të kundër yllit të Barcelonës Neymar, pasi ishte ofër një gjëje të tillë ku skuadra e ti unë pash në finale. Po kishen djen bajage e madhe se edhim kush është Neymari, edhim qka ka e për sportin, ndërkombëtar botënor ai njeri, po su bo, shtë që shnësh. Kjo lloj gare luhet 10 minuta nga 5 për secilën pjesë dhe për çdo gol të shënuar ekipës kundërshtare i largohet një futbollist.